Preke pajka. Shoqja e lice. Dashi im. E kam rrit vetë. Jo, ta prekësh E kam rrit. Faleminderit zemra. Po, po kishte ndër më gjatë, dhe ishte më mirë. Po zemra. Yeah. Na. Yeah. Okay, I feel Çfarë you. të bësh? Më kam lidhur për qenë prince. Princesha mbi bizele. Do është. Po. Ishte i bizele aty që ka shqetësuar gjithë natën e doli. Ose Liza në botën e çuditëra. Tani, do duhet të marrë S'keni me bëj muhabet. Më pa bindurit ka qenë së shumë e vështirë. Shpëtuesja e kecit. Po bën vetëm derë, mos rri mes këtyre. Gresa. Dyja, dy duhen. Për ty Dy emra. Për respekt, po i Vetëm dy. Vetëm dy. Po Okej, po. këto të dyja. Atëherë, Ermiona dhe Gresa do të shkojnë tek Fakiri. Si vendim? Bujnë derë mos më net me ju vëllai. Shqyr. Po të lutem mos flisu, po të lutem mos Ky Iliri, e di që nuk kuptoj, urren shumë femrat, merret vetëm me femrat, sulmon vetëm femrat, me meshkujt as nuk merret, vetëm me femrat. Si Leo, në taku? Roza, mund të vish të lutem tek Agai? Tani? Po. Përtoj. Përton? Po. Do që ta flasim aty ku je? Po mi? Se unë doja që të bënim një bisedë pak më intime, të ishim pak më vetëm. Jo, nuk ashtu, nuk kam qejf lëviz. Se mezi u rregullova, kam pritur shumë që të ulem, kështu që Okej. jam rehat këtu. Okej. Botës e ka nis jetën duke fol, duke ec, duke fal dashni, duke u marrë vesh herë me robt e shtëpisë, duke bërë një punë ke shtëpia, duke ngrejt dhe i pjatë, duke mos i holl cigaret kështu, mastaj ja bë artist. Kurse këtu, kur ka qenë nona e gjithëve neve në maternitet dhe baba ka prit me i thonë a çuna gocë, i ka thonë artist. Këta janë artist që ku kanë lind lale. A ka të drejtë Visi? Pa edukat. Po të shkatarron. Pa edukat e the edhe një herë, shkoj atje dhe të them unë pastaj sa pa edukat jam. Po. Edhe një herë thuja. Je. Thuja. Je. Thuja. Je pra. Thuja pra. Kaq. Thuja. Je. Thuja edhe një herë pa Po edukat. më kërcënon. Vazhdo thuj se unë kam punë me ata, jo me ty. Gjëja këto janë momentet më funny, do të thënë, jo që s'po qesh, po më ka hyp një afsh nga sikleti. Qa të thoja? Ju pëlqeu Prime sonte? Unë mezi po pres mbaroj faktikisht, që të shikoj atë pjesën që humba dhe ta komentojmë bashk. Ju pëlqeu Prime sonte?